në një si janë, në një si tonë, kemi pasë një përmbytje cilët tani po bëhen si të shpeshta, por para një javë ka qenë një që ka rriti në nivellet maksimale, mund të quem drejt tani, sepse tani kemi një ramë një zbudje të hartës e përmbytjes. Para një 4-5 ditë ishte një si përfaqe totale rrëth 450 sektor, në bas të verifikimeve me ndurët e bërësis të bashkisë Shkodër, dhe nga këto, nga kjo si përfaqe, dhe më thonë, në rrëth 320 hektar, ishin të mbjellara me kultura bujësore, dhe mos rrëth 280 hektar ishin me jonqë, dhe me kulturë të dytë foragjere ishin në janë në rrëth 30 hektar, grurë kemi rrëth 5 hektar, sera, si në mos janë të mjela me spinaz dhe salat rrëth 1 hektar, kemi edhe një pjesë jo shumë të madhe të me bimë dekorative, të cilat rrëth 3-4 hektar, më thonë, por tani do në zodi shuqyr, pas kemi një ranje të ndjeshme, si përfaqa është zugluar, mund të themi ndjeshëm, mund të përveç, mund të jenë rrëth sot, të përflasim të një këto momente, mund të jenë rrëth 150-200 hektar tokë, kryesisht në fushën e Muriqanit, e cila ka rrëth 15 ditë ose një muaj, e cila është në mbizetrimin e ujit, dhe më thonë, është totalisht të përmbysur. Është kryesisht uj i cili vjen nga shkarkimet, apo edhe uj edhe që i shtohet këto edhe prejt malorë? Këtë pyetje janë bërë shpesh këtë rol, por ne kemi edhe një përvojë nga përmbytjet e kaluara që nga viti 2010-2011, por edhe në këto vitet e fundit kemi pasur jo vetëm nga një përmbytje në vit, por edhe deri kemi arritur në dy përmbytje, por siç e dim, këto vijnë sidomos vijnë kryesisht nga shkarkimi i hidrocentraleve në kaskadën Ndrim, i cili është një problematik shumë e madhe për ne. Sa kanë qenë nivelli i shkarkimit? Keni informacion këtë ditë? Informacion e ditë të parë nuk kemi pasur, pasi kishim edhe një frikë, sepse pasi doli uji në fshatin e Bot, të rruga Obliko Bot, e cila është rruga që lidh fshatin e Bot me qendrën, me rrugën nacionale, aty doli rreth 30 cm dhe kishim një frikë, sepse mos kemi nevojë për ndonjë evakuim, por nuk kishim asnjë dhënë, por tani ditë të fundit kemi disa dhëna të cilat shpresojmë që të rrim në këto kuota, dhe mos të kishë një dhënë, ishin rreth, para ditë ishin rreth 300 meter kub për sekund, në këto tani nuk kemi, është zero, por frika ekziston pasi po ndiqojmë në për media, sepse ne kemi probleme me fryrën e licenit tani, si që të gjohë dhe sot, liceni Shkodrës ka një fryrje shumë të madhe, dhe më thanë ka një ngritje rreth 2 meter, tani me shkarkimet, që se do të kemi shkarkimet, do të kemi shumë problem, por shpresojmë që... Me gjithë dhe, sinoptikanet kanë dhënë mesajet mira, që ditë në vazhdim do jenë më të mirë, të paktën. Është ditë e lamë natyrës, sa ditë duhet i falemi përëndisë, sepse sinoptikanet faktike është, lajmet janë shumë të mira, po shpresojmë edhe ne, për shumë arsvisë, por kemi edhe, po shumë se ka edhe borë edhe, shpresojmë shumë që mos në përsëritë, si të mos vide 2011-2011, sepse ne mund t'jemi në njësit me të prejkura, si të mos edhe me ndërhyrve që kemi bërë, por tani, si që themi ne edhe buna është totalisht në piku në sajtë, më thanë nofta, mund të themi që mund t'jetë në gali në dalje të sajtë edhe herë, por shpresojmë. Zote Sekja, mund të thoni pak cilat janë ato punë janë bërë para prake për të shmangur një loj përmbytjet të me një hershme, qofë në kaftimin e kanaleve, qofë në investimet në zonat e ndryshme, në ndërhyre që mund t'jenë bërë, duke qenë se shkarkimet e ujrave kryesisht në zonat, në fushat ka nevoj për investimet, si të mos në zonin e Anës Malit, apo dhe në zonin e Bërdicis dhe Dajqit. Edhe të Gurit Zicis. Në funksion të reja, bashkis, funksion të reja që kanë qënë delegu bashkive, në pushën bujësis, e kanë gëllu dhe funksion administrimi dhe mirëmatja rjetit Kullus dhe Baditës. Normalisht bashkis në inventorin e saj, e kanë gëllu gjithë kanalet e dyta dhe treta Kulluse, dhe nuk janë pak,
për bashkinë Shkodër janë rreth 730 km, kanale 2-ta dhe 3-ta, dhe vetëm këto i ka bashkia Shkodër. Nga këto janë rreth 130 km kanale 2-ta dhe rreth 600 km kanale 3-ta, mos gabon. Po, 600 km kanale 3-ta. Mund të jemi situatet, si në këna marrë. Po, kanë mjetë një aftëram. Disa nërhyrë ishin bo në për kanalet para, po shumë shumë pak në për kanalet dyta. Në kanalet treta, po thuj, as pak nërhyrëmje, gjatë gjithë nërë viteve. Dhe më thonë, të shiku me një inventar të lodhën, po thuj, në këtë aspekt, dhe më thonë, me kanalet blokume, problematikat nëshme të kanaleve, ku vitin e parë edhe infrastrukturën e nevojshme bashkia Shkodër në vitin e parë nuk e pati infrastrukturën me flotë ekskavatorësh me diçka e cila vetëm u bë mujtën vitin e kaluar në 2017 edhe bile nga muaji prill i 2017 bashkia Shkodër bleu dy ekskavatora me të cilët edhe sot punojmë. Normalisht fillimisht u nërhy në disa pika emergjente në për njësit në ryshme se rjetit u kanë shumë i malë sidomos në pika emergjente po edhe ofër zoneve të banumeve, zoneve urbanet fshatrave mas kanalet ku ishin kanalet kuluse mas në e fillaj me një detajim edhe sa më sakt me zona për pastrimin e këtyne për pastrimin e kanaleve. Gjatë vitit 2017 u planifikuan për mu pastru rreth 55 km kanale kulluse të dyta dhe të treta. Me një sipërfaqe rreth 2200 hektar për sa i përket situatës kullimit përmirësuar. Por me marrimin e vitit 2017 u arrit të i kalohet e jo prej qëmëria që kishim për pastrimin e kanaleve në sajtë punës, edhe prap me që thame që filloj në dishka me vones, edhe arritme të pastrohen 156 km kanale kuluse të dyta dhe treta. Këto me një volum gërmimit rrëth 73.000 meter kub, dhe si përfaqet për mirësu me kulimit rrëth 2.400 hektar. Këto kryesisht me një vlerë totalitin që ka kanë totali investimit rreth 9 milionë gjys lektreja. Këto kanalet e dyta dhe treta ka një formë ose themi shno, duke qenë se gjatë gjithë periudhës së përmbytjeve edhe vet zoti Ceni në periudhën kur ishte kryetari i komunës kur funksiononte si komunë, por edhe pasardhës e tij, por edhe në komuna tjera kur ishin komuna, bëi fjalë që kanalet dyta dhe të treta, pavarësisht se janë në administrimin e njësisë vendore, duhen bashkëpunim edhe veti fermerve. Po, funksionon kjo lloj bashkëpunimi? Por në atë periudhë, kanalet e dyta nuk kanë qenë të njësive administrative ose të ish-komunave, po kanë qenë direkt të ish-bordeve të kullimit. Kanë qenë kanalet e para e dyta, nërsa kanalet e treta është ashtu. Por të thënë të drejtën edhe problematika në pastrimin e këtyre kanaleve edhe problematika është mjaft ka agravuar shumë kanale janë të bllokuar ose nga ndërtime po leje ose nga pem janë bllokuar në shumë vende të mbina ose nuk ekzistojnë fare të dëmtuame nuk ekzistojnë fare botën bina po alenje të cilat të pengojnë rrugët, që i thëmë ne rrugët e shërbimit kanaleve, në shumë rase janë blokume. Kemi gjetë mirë kuptimin, mjaftë kemi gjetë mirë kuptimin e fermerve, por kemi pasë e rase ku edhe nuk, rasin drejta nuk e kemi gjetë atë kretë mirë kuptim, por puna gjithë mund ka vazhdu. Ka vazhdu puna me atë edhe në janë pasuar një punë mirë, mjaft e mirë, është bënë njësinë anamalit, po ashtu në njësinë administrative Deutschit, në Bërdis, po edhe në Gujë në Zi.
edhe pak nga Athina. Por, këto katër njësi administrative janë ato njësit ku në hymja ka kanë edhe vazhdojnë të rjetë prioritet. Përsa i takon në hymjes pastrimit kanaleve kuluse të dyta dhe të treta. Për shembull në anë të malit, gjatë vitit 2017, janë pastru rrëth 12 km kanale kuluse të dyta dhe të treta. Me një superfaqe që ka shërbyrë kullimit rrëth 620 hektarëshi, me një vlerë rrëth 1.400.000, me volume gërmimit rrëth 13.000 metrë kubë volume gërmimit. Gjithashtu po në Bërdicë, janë pasur rrëth 12.000 km kanale kulluse, me një vlerë rrëth 1.6 milion lekë reja, me një superfaqe që përmirësot kullimit rrëth 413 hektarë, të duhet të theksojmë, se në gjitha njësit, është hera a parë, mas 27 vitesh, që nërhyhet në kanalet të treta. Si që theksova në fillim, nuk që të nërhyhet asë një herë ma parë. E duke logari që duke mas të nërhyhet 27 vjetë, ato në qohë se a hindi dhe mund të kënë ke një pëmë krejt e vogël, sot të ishte bas, i thoi një pëmë shumë e malë, lis i malë, edhe problematikat ishin kanalet drejta gravimit dërë në këto momente. Por, si që thash edhe në fillim, ne kena njës të pastru rjet komplet kanalesh. Dhe më thonë, për çdo njësi rjetin. Këto që janë me emergjentet, keni filluar? Jo, kemi njës fillimisht, pat me kemi nërhyn në pjesë emergjente, ku ishin emergjente në kanale, tani kemi fillu me skem. Kemi fillu me skem. Mosë e në po ashtu kena edhe në ndajqë, ku vlera, ku nërhymet janë rrëth 17-18 km, kanale kulluse, një superfaqe që kullohet rrëth 700 hektar, volume gërmimit rrëth 20.000 metrë kub, me një vlerë rrëth 1.8 milion lek, dhe më thonë janë vlerë të konsiderushme që janë hallë në pastrimin e kanaleve, duhet bëjmë dje se bashkia Shkodër vetëm 2 eskavatora ka, biles bashkia Shkodër planifikon të blejë edhe një eskavator tjetër, të thonë të skemi një të shiku asë dhe një loj mjetit nga inventari që kemi marrë në 2016. Ju keni marrë ndorëzim, drejtorin, po pa punëtor, të më hanë. Me pa mjetë, po pa lopata. Pa mjetë. E që nga që nga ka gjithë pa bregatitën komplet. Njësia administrative anë smalit ka problem bunën. Ka problematik bunën, nga gryrjet, por ka problem edhe projnë e goricës. Janë, është një prua ndërkufitar, është një prua shumë i rëmbyshëm, që shkakton sidomos probleme kryesisht në zonën në Goricë, Muriqan, por edhe në rrugën hyrëse të Obotit, themi shto. Pra duke shkuar në Obot në fushën, pa mbritur në Obot. Sa është bërë punë, se themi shtu sepse janë bërë disa investime për pare, sa i përket gryrjes e tokave, por edhe dëmet, cilat janë ato dëmet më të mëdha që i shkaktohen fushës anës malit, duke qenë se është një fushë shumë pjellore dhe banorët e zonës e kultivojnë këtë zonë, por duke qenë se është kjo problematika me këtë prajtë ndërkufitar, por edhe lumi buna është vetë lumi ndërkufitar dhe ka këto problemet që nuk po pavarësisht projekteve, por nuk po dihet që gjetë fili mes dy shteteve. Si që thella me më parë ati, për ne përveç problemeve që kemi me përmbytjet, nuk kalojmë rrëth një ose dy përmbytjen vit, një problem shumë madhore është për njësin të unë, është edhe gryrja nga lumi buna, dhe përthonë, këj përveç se përna përmbyt, këj edhe po gryrën, dhe përthonë, por praktikisht në basë të kreditive që kemi bërë dheri tani, në dheri tani mund t'jenë gryrë nga lumi buna, dhe thonë, është një piesë para përbalë me darajatin, mund t'jenë rrëth 30-35 hektarë tokë, të cilët ne momentalisht përbëmë dhe disa përbëmë një hartë të gryrës, që nga viti mund të më të qëmë në vitet të demokracisë. Aty gjithë banorëm të bazë dërshimin që kemi bërë, ka rritur të më thonë shifra rrëth 30-35 hektarë. Kjo
është bërë një investim faktik, është bërë një investim në vitin 2012, një shumë e konsiderueshme, rreth 1 miliard lekë të vjetra, por aty domethënë nuk është arritë deri te pika kryesore aty ku është bërë investimi, domethënë janë bërë rreth 15 kompota me prita mund të quaj, Lumin Buna, por përsëri aty kemi përveç tokës banorëve është edhe një fermë bujqësore me bagëti, ne kemi qenë disa ja kemi inspektuar, kemi qenë edhe me televizoret lokale, por së fundmi kemi qenë edhe me ishte vetë i pranishëm edhe drejtori i bordit të kullimit të Lezhës, Ndoje Preka, i cili erdhi vetë faktikisht të bëj inspektimin, aty bëjmë një inspektim, dhe gjatë inspektimit rezultume se duhet të një investim faktike, në bas të disa të dhënave që kemi ne, aty këtë vit është bërë nga Qeveria Shqiptare rreth 630 milion lekë të vjetra, por në bas të logaritjeve të disa inxhinierëve, shuma nga ana tyre thotë është e pamjaftueshme. Për arsye sepse Lumi Buna ka ecur me shpejtësi duke bërë gryrin, siç keni parë edhe ju vetë. Shpresojmë, do të thonë se këtë ditë ne kemi për të dërguar edhe materialin e nevojshëm, ai do të di me ekspertët e vet, do të bëjë një inspektim të dytë në atë pjesë, por përveç asaj pjesë aty të Lumit Buna, ne kemi kryerje edhe në ishullin në Muriçan, o i cili ka gryer disa hektare edhe aty, është një ishull i cili është mjellë është do vitë, në më thonë ka banorët e zonës, është një superfaqe të toket e konsiderushme, është mjellë me kultura bujësore, është një toket ndarë me ligjë 7501 fshatore, por vita ditë, edhe aty në basë një inspektime që bërë me përnojësin e bujësis të njësis tonë, aty kishtë bërë, kishtë përparu shumë të e për në përkëm nga gryja, këta shumë kemi e 2-3 pika, për jo shumë mëla në fshatin në bët, të kisha dhe të kthesa e të gjepërushja e Lumit Buna. Ta shumë, shpresojmë, kemi një shpresë shumë të madhe, edhe nga drejtori i bordit të kullimit, por do të këtë edhe një mështetit të madhe edhe nga bashkia Shkodër për këtë investim madhor. Gjithashtu një problem shumë i madhe, dhe më thonë, mund të quajmë për zonën tonë. Pa disa vite, mund t'jenë rrasë 7-8 vite, që me bëhapin e dëgonë, së rejë të Muriçanit, kemi një problem tepër madhor, dhe më thonë, për pushën e Muriçanit, por konkretisht për tokat e fshatit Goricë, kemi problemin e projt nërkufitarë, Belvaderit, i cili ka një gjatësi rrasë 6-7 km, i cili është një prua shumë rëmbyshëm dhe problematik i modë, dhe më thonë, për atë si përfaqet tokët, sepse me shirat që bijen nga, sidomos ka nga e malit të zi, ato gjithë të shira, gjithë të ujra, dhe të përplasen në... A në malit i mbytë, prapë, se në antë malit është të dhanej. E bisa është anë malit, për gjithë mojnë në... Mos e leni fajn malit zi, sepse anë malit është. E bisa, aja është normale, por edhe atë kemi bërë një inspektim para dhe dyqë me drejtorin Ndoje Preka, kemi bërë një inspektim të ajo zonë dhe gjithashtu kemi marrë një premtim nga ana e kryetarës e bashkisë dhe të dy autoritetet, si kryetarë e bashkisë dhe drejtori i bordit të kullimit, dhe të bërë një takim, një marrëveshje me Palët Malazezi, sepse projekti është i bërë, më thanë është i bërë, është në prefekturë ose në Qilë e Qaku, diku, dhe okeja ishte sepse do të bëhet shumë shpet, por marrëveshja është të bërë që Palët Malazezi, nuk e ditë, është nuk kam djenin, a është të bërë nga Komuna Ulqinit apo nga autoritetet e... Ja, pësaj që e kanë ministrinje, sepse është që është të kufitare, nuk ka të bëj me vulletin e një njësi apo tjetër është... Se shpeti, të më thonë, mund të bërë një marveshja dhe në basë marveshja që kam lexuar, është Palët Malazezi duhet të presë bimësim, pëmët, kurse Palët jonë, shqiptare, duhet të hapë kanalin dhe... Okeja, u dhanë nga drejtori, më thanë me dy skavatorë të mëjtë, e cilat janë në drejtorin e borit kullimit, janë skavatorë shumë të mëjtë, ato janë të domosdoshme. Dhe në përmendimin tim që se a investim të të bëhet, se shpeti, shpesoj që fusha Goricë dhe Muriçanit, do të shpetoj sepse në të përmitit e fundit,
E gjithmonë kemi marrë në si primare, dhe më thonë, fshati Obot, por në këto momente, dhe më thonë, ka kalu primare fshati Muriçani, cili ka 15 dit, 20 dit. Është totalisht me në ujë, dhe më thonë, dhe përveç të mjellarve që mund tjenë aty, po të një është bërë probleme dhe ushimin nga... Përbaktit, sepse është një problematik tjetër për zonën tonë, në përveç 1400 hektarëve që ka zonë e unë tokë bëjësore, e ka dhe kodër, por është një problematik e madhe shumë për kodër, sepse nuk është bërë ndarja me ligjin 7501, nuk lejohet, nuk e marrë vesh, nuk e kuptej. Nuk e dim, ne kemi diskutuar disa herë, pasi zonë e unë është dhe një pjesë shumë e madhe, dhe më thonë e futur të zonët e mbrojtëra. Jo është një problematik tjetër për banorët tonë, për arsye se nuk mundën të ato faktike janë ndarë ato parcelat dhe pyjet, janë ndarë non fisnore, nuk ka probleme, faktike. S'ka konflikte. Nuk ka konflikte njërë me tjetën, por nga drejtori që kemi marrë vesh, kjo është zonë e unë është futën në zonët e mbrojtëra. Në vanë që është një problematik shumë e madhe, pasi është edhe mali të Arabushit, është lina madhe, është një aset i madhë për zonën tonë, e cila ka një bimësi të është zakonshme për druzjari, por banorët nuk po arrin të futën në ujishtet e tyre, për pasurër. Është shumë problem. Do më thonë, ne kemi kërkuar, kemi të bërë një diskutim shumë dhe mirë të ditë të fundit me kryetarin e bashkisë dhe me kryetarin dhe me disa personat e tjerë, do më thonë, diskutum me banorët. Dhe kërët, mëse ujishtet nuk po shfrytëzohen, ata po degradojnë dita ditës? Po degradojnë, por për mos degradimin e tyre duhet i të jepet një okej nga shteti që përshmën që ta me mbajnë, sepse sepse njërë në fusha përmbytet, në tjetër kodrat së mund shfrytëzohen, shatar ku të shkojnë? Êshtë një problematik shumë e madhe për banorët të ne, dhe më thonë, përdalim e një pikë edhe papënsia shumë e madhe, dhe më thonë, unë gjerë asë të më fëta të falenderoj autoritetet e komunës e ulqinit, dhe se banorët të dhej, ose autoritetet manazese, se 1500 vetë nga zona, nga duana në smalit, nga duana Muriçanit, kalojnë për të përnuar në malzi. 300 njën nga në malit? 300 njën nga në malit, në basë statistikave, se ti ne jemi banorë aty vidore, dhe është gjerasi të falenderoj, sincerisht, dhe më thonë, aja nofta mund jetë një shumë e bogë nofta, por kur e kanë punën, është gjanë shumë e mirë, dhe më thonë, tepse në ishë pashojnë të këne, kushkonë njësit përmjesin pashpes, dhe që ti abim një fije shpes, që jetojnë këtu në këtë vend, ato dita ditë, shumë më shumë bas statistikave që kemi, ato po... Ju jeni i fushës e bëjësisem, i agronomis dhe e njithë një mirë problematikët. Nga viti 2010, po thuj se dyhen vit, fushat e zonës anës Malidacit, Kuritzi, Velipojës, përmbyte. Duke u përmbytur dyher në vite, me një periud saktuar, 10, 15, 20 dit, cilat janë ato dëme që shkaktohen, qoftë tek fermeri, për qoftë edhe tek toka, se kujtoj këtu nga një herë, kur u flitë për përmbytje, thoshin jo se mirë i bën tokës, me një, ndoshta për një herë, po jo dyher në vit. Është e punë. Ose ishte propaganda, ose është e punë. Është e punë, ta, biles, mbujësi, primarja është gjithmonë kullimi. Se me kullimin, e më thonë, aja mbujësis, është kullimi tokave. Duhe kullu tokat, edhe mjellet bëjnë më heret, edhe ngana unet në toksore, si kështu i thojmë edhe në zanat, sa më lartë tje në ujnët në toksore, sa më thellë, aqë më mjerë është për bimin, aqë më mjerë është për bujësin. Duke po asë do shëtë theksosh edhe këtë, duke po edhe bashkje Shkodër i ka bu, biles edhe kryetore bashkis, i ka bu janë si shumë të male, si do mos kullimit në beqantin pushtë bujësis. Edhe me këtë biles kryetore, me idejnë e kryetores bashkis, edhe me njëmën e Lëviz Albanjës me institucion, është hartu një plan i detajum veprimit për vitin 2018 dhe në vazhdim. Ky është një plan ku planifikon në hymjet, është i pare në Shqipni, nuk ka bo asë një herë në Shqipni, me kosto, me detaje, me nërhymje kanalesh, edhe me rritjen, me efikasitetin e të ardhënave
tek dërmë efikasitetin e të ardhmeve të fermerët për çdo kulturë. Është bërë një punë e madhe për me hartu këtë plan, bashkëngjitur këtij planit veprimit, është miratuar këshillin bashkiak edhe rregulloria, ky plan e miratuar këshill bashkiak rreth 1 muaj 2 muaj përpara. Po ashtu me mbledhjen e kaluar me këshillin bashkiak u miratu edhe rregulloria e veprimit, që thamë ajo rregulloria që na lën të veprojmë për ato problematika që ka ato largësi të rrugëve, shumë problematika tjera që gjem tek puna jonë. Biles vëmendja shtume e bashkisë Shkodër për kullimin, thamë si prioriteti kryesor në kushtin e bujqësisë, aja e bujqësisë, është edhe rritja e fondeve. Për shembull për 2018-ën është janë parashiku fonde për kullimin rreth 25 milion lekë të reja, vetëm për kullimin, vetëm në fushën e kullimit. Do të thonë nëse thamë në vitin 2017, duke rritë gjithmonë edhe efikasitetin e punës, nëse në vitin 2017 është arrit pastrohet, po pavarësisht edhe që fillu me vonë i fije me se ato mjetet thonë u blenin në prill, është parashiku të pastrohen rreth 140 km kanale. Edhe këto, jo ma në hymje sporadike, por skema totale. Skema, dhe më thonë, të dytat dhe tretat, me skema komplet, dhe më thonë, skema të zërojt, skema një herë për gjithmonë. Por edhe një, do të ketë një volum mjaftë mall, gërmimesh, që do të jetë ndo shkojnë rreth 161 metër kub gërmime, edhe sipërfaqja do të dyfishohet sipërfaqja e përmirësimit të kullimit. Do shkojnë rreth 4000 hektar. Vetëm për vitin 2018 në bazë një plani të detajuar, kanal për kanal është i detajuar plani njësi për njësi, edhe ku do ndërhyhet. Kjo është bërë edhe gjatë dëgjesave publike, janë marrë mendimet edhe të banorëve, që dëgjesë publike që ka organizuar për buxhetin 2018 Bashkia Shkodër, njësi për njësi, a shpalos edhe plani njësi për njësi për ndërhymjet, me skemat, janë marrë edhe mendimet e njerëzve, edhe që është bërë ky plan. A ka të paktën deri tani, duke qenë se një pjesë e mirë toka janë në ujë, po përmbytjet ose themi kështu, tokat bujqësore përmbyten nga viti në vit, dëmet janë të mëdha për fermerin kryesisht. Dhe a ka një, themi kështu, një lloj për llogaritje qoftë edhe të parafër se sa mund të shkojnë dëmet që shkaktojnë qoftë këtë vit apo edhe të vitit kaluar apo nëse përsëritën ndodhen në vitin tjetër. Normalisht. Jo se do të shpëtojmë për vitin, se do të shpëtojmë po. Normalisht toka sa më tepër që trin ujë, aq më tepër fillon e humat edhe bonitetin e vet. Në kanë në qose mund të ketë tokat e anës malit, për të në ato botit, ato tokat që rrinë vazhdimisht në përmytje, atë mund të kënë të bonitetit 3, ato automatikisht shkojnë, fillojnë në rrisin shkallën e bonitetit, dhe më thonë produktivitetin e ty në ato toka, fillojnë duke ra produktivitetin e ty në tokave. Tu rritë bonitetit, do thotë bjen produktivitetin e ty në tokave. E që do thotë, mos të ardhën për fermert, edhe ata toka nësaj të mas pas të rendimente, ata toka fillojnë edhe lehendjerë, se s'ka ma levertia i fermeri ta mjell token, kur ta shojnë që i përmytet herë masëret, nuk ka ma asë një loj interesit, por një logaritet për afert, akoma nuk është bëha, është kultura djenë që janë, por ka i diçka, sa do zgjasin përmytja, aq më ndam, dhe më thonë, rritet ajo pjesa shkolla e damit. Në qovë se është një ditë, dy, tri, aja dami është njafti vogël, po marim një kulturë, një, po marim një onxhen. Në qovë se rrim dy ditë, tre, është ashtu, po në qovë se fillon e rrim ma të epër, atë e në qovë se shkanë përshqinja e damit, arrim një 50% se si përfaqës mjell, atë janë quhet 100% e dëmtuar me ajo. Dhe më thonë, është komplet e marume. Por më bëhet, dhe më thonë, me sa korin uji
sa ku e si përfaqet me janë të mullume me ujë. Besojmë që. Zona anës malit vazhdon të përmbytet që nga viti 2010, kryesisht ku ishim ose ku ishim së bashku në terren ku uji kishte vende që ishte edhe mbi 2 metra, kryesisht në zonën e Obotit ku edhe shtëpit, pavarësisht se ndërtimet janë të tilla që të mund të shmangin përmbytet, po uji në disa shtëpi kishte arritur që të futej. Por një pjesë e mirë, ose themi shtu, pëthuj se përmbytjet për përmbytjet e vitit 2011 nëse janë marrë të më shpërblimet. Këtë alë të përmë një pytje të përmë problematike, të më thonë, e që dim të më thonë, u miratur nga këshirë i me isëse, që 50% që i dëmë shpërblimet e cilë nga i li pa u dhanë në vitet 2011, për vitet 2010, 2011, ishe për të dhanë, të më thonë, rrëthë para dëtsë, para zgjedhjeve të u shpërndau para zgjedhjeve të 2017. Filloi shpërndarja atyre. Po diçka 2013, po nejse. Jo, 2013 u ndon 51%. Në para zgjedhjeve të 2017 ishin për të ndonë edhe 49%. Edhe filloi shpërndarja siç e dimë të gjithë, domethënë një shpërndarje totalisht pa përgjithshme. Të shpërndan kapunat e to të shdojnë shpër kapunet për mërë paret, u shpërdani në për lokale, nuk ishte një pik takimit e skundë, më thonë, të risa ishte njësi administrative, disa njërës të pa licensur, po ishte një katahur e pa pamet, më thonë, fillun shpërdani njërë selektive, nejse, undanë që undanë, por erë një moment të shi, mas zjedheve të 25 qeshurit, unë dhe përndarja. Unë ku vi njëzit dita ditë që dhe sot, ku vi njëzit edhe janë rrëth 200 vetë, 200 familjarë, të cilët nuk kanë marë dëmë shpëmlimin. Edhe ne kërkujmë një transparentës nga kryeministri dhe çdo ditë, dhe më thonë që të kontrollohet administrata ku janë gabimet. Janë rrëth 220 familje, të cilët çdo ditë i kam të njësia e me që vinë e gjithë, për kohë, janë edhe migrantë, ishin verë, nuk dinë qëfar dhe në universitetë ku ta marrin në mandatin qekun, ku ta marrin nuk di nësë një, sot i kam çdo dit rrës 10-15, nuk di përgjigje asë kërkush, nuk e di se ku dhe të kërkuhet. Ne kërkuhem gjithmonë transparentës për administratë njërzit, praktika njësia administrative nuk ka pas zënë ndorë, përse nuk në lanë asë gjatë, dhe risa është një zyrë, dhe risa janë 7-8 punëtorë, aty praktika u do të ndarë, por me se erë dhe këshu, kërkoj nga autoritetet për kacet e cire është të firmosën nga kryeministri. Shuma rrës 650 milion dhe qenë për zonën tonë, asë nuk e shpërdar për njërë 200 familje. Ardhen edhe, tashi njërësit, përve se po përmjitemi, ka ikum komplet shpresa, faktike. Sepse, ku nuk je patë që të firmos një kutë në qërës, qëfarë sërë të ashtë në trejnë atë qëtë. Si mund të shpjegot, ju thoni, ka ikë shpresa, një pjesë e malë e tyre dalin e punojnë në Maltezi, dalin në zonën Ulqinit, kryesisht punojnë. Ka një rrugë, ka një dogan afer, është dogan e Muriqanit, afer rrugët, produktet bujësore të anës malit janë produkte të cilat në tregun e Shkodrës shiten më të parat. Mund të jetë përmbytjeve, po sërish, është, temi shtu, e thatë disa erë, unë që titim, unë që ditim se si një zonë, si Ana Mali që është një zonë shumë punëtore, me njërë shumë punëtore, që e kanë dëshmuar këtë me punë dhe me sakrifica, pëthuj se të mbesin gjitha të toka djerë. Kjo, ose nga përmbytet e një pasnjëshme, ose nga mungesa e investime, që ofta dhe të njësive vendore, që ofta dhe të njësive, ose të investimeve qëndrore. Praktike, dëvana e Muriqanit është një dëvan vetëm me përkallim vetëm me mjetën, nuk është dëvan malësh, ishte dëvan malësh, në gjatë të bandë në shkëmbim trektar, por ajo është vetëm për kallim nërkufitar, ajo, si këshu me qytër disa herë, është një porta hyrëset, por vetëm rrisko është ofër për banorët të cilët dalisht dë ditë dhe vinë, praktike, në mund të futen në palen malazese me disa kilometra, kanë arrit të shkojnë si që tina ti dhe disa
kilometra më tepër, më ke shku në Budva, në Kotor, kanë punuar në sepse te ne unë ndërtimi, nuk ka më dhe ndërtim. Është ndërtimi e shpresa më molla, aty fillojnë çdo gjë. Te ne vetëm bujësia, si që shohim çdo ditë, përmbytjet janë pranishme dy herë në vit në zonën tonë. Pyjet janë të pandara, nuk kanë probleme shumë. Punësim nuk ka, rinia kërkon punësim këtë shkoj. Më thanë janë ledhur shumë gjana që së po mund marrin firmari njerëzit. Në thamë përmendëm edhe të tjere të përpara. Një shpres, në që se të t'jabim një dritë i shilën, nuk e di se si ku në fund tunelit, por shumë pak shpres të njerëzit të cëndrojnë edhe ato që vinë emigrant me dëshirën më të madhe që vinë verë, edhe ato janë mërzit sepse nuk pëmunden, nuk e besojnë mas ne si jetojmë aty, por tani ne kemi edhe problemet e tjera ose mund të diskutojmë më vonë, është edhe për aplikimin për ndihmë ekonomike, mund të diskutojmë edhe momentalisht. Diskutojmë më vonë. Atëherë, a ka, themi shumë, a ka zgjidhje çështja përmbytjeve? A mund të zgjidhet një herë mirë ose themi shumë të zvoglohet në maksimum çështja përmbytjeve? Ka një projekt Bashkia Shkodër ose ka, janë hartuar plane? Studime ka. Do më thonë, por me që shofim qeveria nuk e ka marrë seriosisht këtë pjesën e përmbytjeve. Nuk e ka marrë se në studimet janë nërhymjet që shofim nga qeveria janë shumë pjesore. Biles më mirë me thonë të pa përfilshme. Janë të pa përfilshme për me shmangë të përmytje. Unë nuk di si t'i vëhem, një ose nuk e kanë... Cila është zgjidhja? Të e boni. Zgjidhja është i herën një rehabilitim i plot, i herë jargjinat urs. Që po kanë komplet jargjinat urs. I herën thëllimi i bunës i herë. Edhe hapë biles përmytjet edhe pjesët përmytjet që rrezikon pjesën e dojqit pastrimi heri kolektorëve kryesor që ndihmojnë edhe ato në shmangjen e përmytjeve dhe ne po thëjmë anamalit por ne jesëm me rritje të çkarkime ose diçka atër përmytje kalon në ndajq mërë për masa shumë atë mlaja është jetë shumë është jetë harta zgjanohet mjaft më sallenën. Por do thosh atë pjesë edhe e zhvillimit bujësor, thosha qeveria nuk i ka ushtu vëmendje duhur ose ata trumbetojnë, por në Shkodër nuk ka pa përfitime subvencionesh, ka vite që nuk shifet përfitime subvencionesh të fermert, që t'i kthejnë ata të bujësia edhe një herë. Si do i thesh ti të bujësia ku tokat ju përmytën? Thujti më. Ska. Po të paktën mi subvencionu në dishka. Të paktën edhe me mjë paguën e ta dame. Në fund përmytje, mjë paguën e ta dame të paktën. Për ato. Ti subvencionu në të paktën për ata dame që ju që ju ka bo. Por jo, ati të gjithë që ka halë, fillimisht, të gjithë që ka halë, të gjithë i ikë. Dhe nuk me da si përfitim. Paktën kur subvencionohet. Edhe gjithsesi mos ajo duhet me politikat e ty në studimet janë. Unë e di që ka studime për mbytjet. Janë bënë në mesin e parë. Ka një zgjidhje? Ne ishim kryetar komunet kur janë diskutuar problemet, projektet, zgjidhjet me ekspertë të ndryshëm, qoftë holandez, qoftë ekspert vendor. Raporti duhet të bëj një mesazh duhet ta quaj në gjithë intervistat që kena dhënë të kohët e fundit, unë kisha pas dëshirë që gjithë forcit të dalin, domethënë që ne mos ta përdorim ujin një herë si politik ose me ngjyra. Uji ka një ngjyrë të vetën. Ne e dimë, ne sidomos ne banorët e
njësisë anomale dhe e dim, domethënë se nga na vjen përmbytyja. Ne nuk kemi nevojë si dalim nëpër media, thëmë ja solla uji nën ja këtej. Domethënë janë disa gjëra si edhe banorët janë shumë prekshëm sepse e dim se nga gjithë malet e Ballkanit, më ta quajmë Kosovë, Maqedoni, tana komplet ujërat, mali zi, edhe Serbia me tej, domethënë do të përplasen në kaskadën e Drinit ose në liçenin e Shkodrës. Dhe gjitha bashkë do të shkojnë të gryka e pentarit, ose... Në shkallë Belit. Në më thonë aty, ne dim që shkallë Belit mërë 2500 meter kub uj. Edhe, sepse nga përvoja që kam nëgjune për shumë takime me disa ekspert shumë të famë shumë në Shkodër, se nuk i mungon Shkodës ekspert, por në ofta mund tjetë një mërë shumë i malë si nuk përdi një dhanë zidhje, ose do tjetë një problematike madhe. Në dhe vetëm këj mesaj është që ne duhet të dim, ne dim se sa, se është, gjithë gjithë është nga përëndia, ne dim se sa bëjnë hidrocentralet, por të mirë kontrollohen, mos të mirë përmbytëm ne, edhe sepse edhe njerëzit ka një siklet malë kur në në gjojnë e për media. Jemi gjithë të japim një mesaj banorëve se jemi solidar me ato banorët, më thonë që këtëm që kjo është situata. Edhe si thashë edhe Albanit, më thonë që ne të japim edhe një shpresë, kur dalim para medjave që këtëm që këtë dame, 450 hektarë, ne si bashki i kemi bërë vlerësimit, për i kemi bërë në total. Në sera, në janëgjën, në grurë, nuk duhet abuzojmë, në ofta sepse... Por, javim një shpresë që ne kemi bërë këtë damë, dhe këtë damë duhet dëmë shpërblehet. Edhe ne jemi koshen. Tjetra ishte, kemi bërë një studim ose një mendim ma tepër, me disa banorë, me disa ekspert, edhe me kryetarën e bashkisë, me disa dhe tjerë, dhe me thonë, po është një mendim që e mirë është dhe kënë të autoritetet që e kaskatës e Drinit, kush e ka, në më thanë, që a keshë kush e ndë, korporatë energetike, se ajo po përmbytë, më da quen, pa dashme por më emrë. Një mendim ishte se të mërën të tukët, si të mos të njësistë unë, pa përmendë dhe nuk duhet të shkojmë sepse 2010-2011 mada si të dim ka ka një etalon, mund të jetë një rekord, në më thonë që mund të këtë nëllë, nuk ka nëllë asirë, është edhe nga të parë të andë, në më thonë nuk ka rritë nëllë asirë, mund të aqyjmë etalon edhe inshallah nuk në shkojmë në të pikë. Në më thonë, por në pikë tjera ne jemi, mund të aqyjmë si pritë se ujitë, ju në gjithë të tjere shirë. Një më dhemë, diskutumë një rrëth të ngushtë, diskutumë që do ka ju në dëllimi, një dëllim, dhe në jepën me qëratit ne, dhe më thonë, rrëth 30.000 lekë të vjetra. Që këtët, të bëhet një marveshe, një është një mendim, dhe më thonë, një studim në ofta mund bëhet, unë në kam diskutu edhe për para, të bëhet një marveshe mes banorve, edhe korporatës, ose kush e ka, dhe më thonë, që jep dhe më shpëblimin. Të bëhet 30.000 lekë, edhe ti merët me qëratit toka, fetarit, bëhet një marveshe, mërëna vitit. Ose 2 vjetë, 3 vjetë, si të logarisin, edhe të marrët me qëra për 30.000 vjetër, edhe të jepet pare, që ose do të binë përmitja, në banore s'ka që argohet, se të ka pagu. Në që ose jo të amjallën, prapë është shansë, atë vjetë më thanë logari, bjenë zvjenë, sepse edhe ajo është, ne kemi edhe shansën e ma, sepse kemi edhe energjinë elektrike në kaskatë e ndonë, në në Shkodra, dhe përveç probleme tjera që mund kemi energjinë elektrike është pa falshme, sepse Shkodra të pikën se përde diskutat. Kjo është një mendim. Kurse kanë qenë edhe projekte tjera në pas që kemi një gjune për kemi diskutu këtë mendim që e thashtë tani, e kemi diskutu në këtë tavolim, shpresojmë nofta. Nofta mund të bëhet në gjë. Mund tjetë e mirë pritur nga banorët, por në pas të përbojës, në pas të takime që kemi pas për para, ka pas një projekt që mund të ishe quitur e model, por nuk e di. Mendimi e është që me bunën nuk mund të luhet, sepse Buna ka një marveshe në 67, në më thanë që eshte edhe me Malnezit. Me Malnezit, si që e të marveshe Alisenit, ishë në 67, edhe eshte në Aurelat, si Buna nuk në duhe se eshte ndërkufitare. Por, mund të rrgjët për mëndimin tem të ndahet të Drini, të gjehet unë vaut dajs, ose të, por si ka se një projekt të rruga Katalinave, ka se një projekt i dhe heshëm rruga si po bëha të ri rruga Velipojsh, për mendimin të mund ishte bëha të rruga këtë ri me Nur Bacalekut, dhe bashkë me të mund ishte bëha si vendet e Hollandës, më thonë që bëha me Ben, rrugë edhe kanal. Kanalit, më thonë që mund dohet një pjesë të drinit, ndërgurë që lullit, me tunel edhe del në
rrjall. Një mund të kishte qenë një model, domethënë, për vendimin tim, një investim që mund të kishte, nota mund të kishte vlerë edhe për paditje, edhe për shkarkim, por një kohë, jo ti ku ndjellrini, një kohë pas marrëveshjes që mund të bëhet. Pra ishte një projekt për vendimin tim kur e kam dëgjuar ma duk model. Edhe nuk e di pse kur dëmsh problemin gjithë sa banor me miliardë lek, disa herë, investimi mund të kishte fillu. Ja, nuk jam dëmsh problem. Nuk jam dëmsh problem, e di, por... Shprej, por nuk jam dëmsh problem. Fatikura shprej, por nuk jam dëmsh problem, por... Shprej, projekt i tillë me dy dalë ekspansionit, që janë një është po shkumbiltoj, dalë ekspansionit përveç Aurez Shqivqit, që është, edhe një po shkumbiltoj të gjitha që dalin të ura gjilulit, atë jem dhe të ura gjilulit, me hidrogor vertikal, të derdhën det nga pjesa të nesët, se shtome si që ta dhe beni 2000-2500 metrë maksimumi edhe mu të lu me rëgryka e belnit. Nuk merë mua te për. Nuk merë mua te për. Po është problemi për me nëzjerë knajnën si pikës ekspansionit të ura gjelulit të mërtemza. Se po flasim për përmbytjet e tokave bujtësore, beni tha kemi dhe një ide ku ato tokat merren me qira nga korporata elektroenergjetike shqiptare dhe autoritetet që mund t'japin dëmsh përblimi. Në momenti që ato përmbyten, dëmsh përblimi është në momentin që ato nuk përmbyten, fermeret e zonave i punojnë ato toka dhe marrin prodhimin. Marrin atë prodhim duke siguruar edhe të ardhmen për vetë dhe për familjet e tyre. Pra është një zgjidhje. Problemi tjetër është se një pjesë e mirë e banorëve nuk kanë marrën e tokës në pronësi. Jeni zyra në bashkinë e shkollës që merren pikërisht me këto probleme. Po, po. Nuk ka, dhe si t'ja japun, në kujt'ja japë në qira, kurse kam tokën. Faktikja, në njësin të imin, është ndarë, e gjithë toka është ndarë me ligjën 7500. Por, tani po kemi, njështë po aplikojnë, por për këtë problem, në flasit në drejtori më mirë, ka shumë aplikime në gjitha njësit, edhe njësin të imin, por asë edhe një zero është marja e certifikatës prënsisë. Ku është problemi? Deta është ka pas probleme artifice jashtë zakonshme nga hipotekat. Nuk mund t'i vëmë drejturat në ryshëm, kanë shku, kanë ardhë, po rezultatet, të vitin e kaluëm, janë për sjarët 600 sa praktika për hipotek, edhe pjesa ma malë e tyne janë thyse ishtë mrapsht, jo probleme, jo artifice nga matë nëshmet. Të fillu në është edhe nga një shkroj emnit, ose diçka drejtoj u gjykatës, jo mos korespondim ku fitar shmame të përnë, njësa gjana dhe me thanë që për ne nuk përputhen kërkun me atë vëkëmën që punojmë ne, me 994 që punojmë ne. Por për këtë arsye, për punën e pronësisë tokës, para me datë 31 muajit kaluam, me kërkesë prapë të kryetarës bashkisë, organizuam një takim me prefektin, në zyret prefektit Shkodër, me drejtorin e hipotekës, prefekti, kryetaria bashkisë Shkodër, drejtoresha Komisionit Verifikimit Titujve të Pronësisë, për shëshimin e problematikave me drejtorin e ri që ka ardhë. Këtë drejtorin e ri shumë bashkëpunus, jashtë zakonisht bashkëpunus, biles në shkru në një memorandum bashkëpunimit me kryetarin e bashkisë për lësimin edhe ma të e për të procedurave, edhe besoj këtë ditë që është në shkru memorandumi, e këna bu punën ma në vi lesu procedurat fermerve që pa isën me i certifikat prënsijet, se aja është bërë shtumë, aja është shërben edhe si shtame, edhe për një problematikë si mund tjetë ajo e më manjës tokës me qera, edhe e shqitje, edhe e shqitje stokë, nga subvencionet, nga subvencionet, si kolateral për shdo gja, për nërtim stalash, nuk mund është marë subvencione për nërtime, ose për fonde tipardit, i pardit e fondeve tja subvencionive në bujësi, por për hapjën tregut shqit bilere stokës, nuk mund shetisht, nuk mund blesh token, ma këtën e marrë stokës përnësi.
nuk ta njef kush, vetëm e certifikat për nësijet. Biles-biles, bashkia nga në asaj dhe kryetarja ka premtu për lehtësimin e procedurave, edhe të në përmirimeve shumë gjanave për fermert. Ju ka premtu bile në një takim që i patme në anën e malit. Lehtësimin komplet nga në bashkis të procedurave marrin shumë gjanave për si për fermert. Si e si të pajisim e certifikat, ju shkurtojmë kohen, ju rrimë gadis. A ka një hart, bashkia Shkodra hart, ose themi shto inventar të tokave, të pronave bujësore gjithë bashkisë Shkodra? Po, bashkia Shkodra të punu me inventar të tokave bujësore për gjithë njësitë administrative, por dokumentacionin që kena të shigu, ma kanë jashtë zakonisht i malë. Përse i kemë mungesën dokumentacion, në këtë pikë e memorandumit, në këtë memorandum një pikë e veçantë, është pajisja nga ZPP-ja me këto me materialet të tokave, me harta të cilat nga njësitë administrative, nga shumë administrative, po thuj se inventari ka kenë, mos me kanë zero, ka kenë mjaft i mangët. E cila ka një kohë shumë në punë. Ka një kohë jashtëzakonisht në punë. Folë diçka, that pak më parë në lidhje me çështjen e ndihmës ekonomike. Ku është problemi? Se sot ka dalë kryetaria bashkisë ku janë refuzuar. Sot, dhe përthan, ishe, u mërë përgjigjet, kanë dalë, dhe përthan, lista për skemin e rejtë të ndihmës ekonomike, kanë në njësinë administrativë anomalit kanë aplikuar rreth 254 aplikues, 88 persona kanë qenë përfitues të dhjetor të 2017. Kanë apliku 254, kanë përfitu 93. Dhe me thonë, jo përfituesa 161. Përveç këti penalizimit, ka pas një penalizim në njësinë anomalit, ka pas edhe në muajin tetor, rreth 39 veta janë heshtur nga skema e ndihmës ekonomike. Dhe thonë përpara, dhe më thonë këtu, unë nuk duhet të baj, se ka aplikimin, si që mora vërsët, ka aplikime edhe dy ditë të arshme, nuk duhet të hi, por në pas të e-mailave që këshin ardhë të kë administratorë e shoqërore, dhe më thonë që a lecova vetë aty, kishtë të më thonë një disa pasjarësi shumë që pasur nuk e marrë veshtë, më thonë sistemi për vendimin tim nuk ishte transparent për njërës vise pëse askush nuk ka informacion lidhur me kriteret, më thonë e logaritjes pikve. Nuk e kuptoj, më thonë kishin disa persona që janë pritje dhe të aplikojnë përsëri, por nuk dihet, nuk i përfitu thët se nuk i marrë pikë. Nuk i din kërkosh, as nuk din me gjithë kriterin. Më thonë sistemi pikëzimit nuk kserën pa miftushmërin pikve për familjet një ose me shumë antarë. Po janë problemet. Tjetër të më thonë, janë penalizu gratë, që të posë gratë kryfamiliare, mame nevoj. Në kemi parati. Ka posë sistemi, dhe më thonë, ka penalizu një numër të malë të familjeve, ma që kanë, janë mafësit kuvizuar edhe invalid punet. Mafësit kuvizuar edhe invalid punet. Janë të penalizuar. Ka posë edhe, më thonë, ka pas edhe një problem tjetër është, dhe më thamë, me motora, me anë motorike. Për makina është e vërtet. Por me motor që qlet, në kemi banor, dhe më thamë, që qërësia ka pas edhe rrës një motor me qufmi në shkollë. Ose një perim, ose diçka me e zjarë dhe interek, me qëtë ata qëtë. Dhe pagun fukonin, dhe pagun të... Më thamë, duhet banë disa logaritë. Tjetër është, janë disa banor, janë një komunitet në zonën time, janë të palatet oblikë, janë të ardhur, dhe më thonë janë të ardhur, ka vite që kanë ardhur, por ato nuk kanë përfitu tokë me ligjin 7151. Ato kanë parë si janë penalizu shumë. Nuk e di, se dhe nesër do të kemi përplasje me në banorë, sepse e mirë është të maselon do për gjashtën asë njanit, sepse ne e kemi qitë, i ja po kanë qitë atë. Më thonë të tjetë, si të mos, unë që të thasha për para, zonë e unë duhet kjetë, jo se nuk ka nevoj zonë atjera, si të mos Gurizi, ose Rriba,
edhe Berdita. Pehen probleme që janë pothuajset njajta në gjitha zonat. Gjitha zonat, por të njësia anomalit, më dhonë, është toka, po degradon ditë a ditë. Më dhe dhëtë me arret për asyqë edhe toka, e di se ligja ako, dhe nuk mundën me penalizu, por është mirë për këto, për invalidë të punës, për personet, po përbërme në një mjetë motor qikletë, më dhonë, është tishtë përmëndimin të A është një... është pasuria, kështu e quaj. Pasuri, po edhe mund të këtë... Nëse është pasuri, po dhemë, sepse është... Nuk do të bëjë... Nuk do të bëjë... Nuk do të bëjë dhe më thonë për këte, ose... Por, po presim dy tjera, sepse këtu ka një penalitet malë, sepse... Imaginuaj, në 88 vetë kanë përfitu në dhëtorë të 2017, edhe kemi arritë, sot përfitujnë 93. Dhe më thonë, përveç atyri që kanë marë, janë shtu 5. Më gjenu jetë, për 254. Kaq situatë rënduar është në zonë anësmanit, sa familja ka anomalit? Familja anomalit ka 1500 familje. 265 kanë aplikuar. Po, nuk kanë mujtë në aplikuar dhe që janë me kësekohet me kësekohet. Ja, dakord, po flasim për... Po, kanë aplikuar sepse... Aktualisht, sa jetojnë? Aktualisht mund jetojnë në rrës 3.000 sa banor, 4.000 banor. 4.000 banor? Gjithë zonë në Ansmali. Po këtu kanë probleme nga më të nëshme, mund të qujme dhe probleme, mund të kemi edhe me energjinë elektrike. E qiri është një problem, sepse njërësit po pagunë edhe faturimet. Por një nevoje të mëzdojshme që mund të kërkoj edhe nga studio është, unë kam bërë kërkesat e tira, por i kërkoj edhe mëshëjesit, që zonë e unë ka nevoje për një elektricist, nuk përhim problemeve, ka një nevoje për një elektricist vendës. Në e fatkesisht po atë në një fatkesi me një elektricisht i ndjerë në vjetonë mund, por kemi nevojë të më thanë sepse ka elektricisht, sepse të shqipë të elektricisht i mështjetë banor në këto ditë dimërit, mështjetë banor zore, se problemet janë në është të jetë, në elektricisht i duhet jetë. Por ka pasë të më thanë probleme edhe me mbi faturime, por njështë duhet jenë edhe kushin, sepse të gjithë popërënësirët banë marveshjet, akë marveshe, por ka pas problemet. Kështë si duhet edhe disa njërë si janë me, si që thamë, përvesh mëndim ekonomike, janë edhe invalid, më thamë i këtën dritat, por në ofta edhe mund t'i kënë falur, mund t'i kënë dhanë edhe afat. Por ka probleme me pageset, dhe më thamë që duhet të gjahet, për mëndimin tim duhet të, dhe e salizha ka thamë që gjithë duhet banë marveshe, ka këti duhet banë, por ne dim se si është, kanë probleme njës maset, më thamë se pagush, pagush rrëth bërsh një ndime ekonomike 30-40.000 leke dhe pagush drita 30-40.000 leke dhe pagush takset e bashkis pagush ato dhe më thonë nuk ato si thamë për para janë shumë probleme jetësore dhe më thonë që njërësit sa do të ngurojnë si të korsen por nuk mundën të adalin të mjëmën mjëmën bitin dhe më thonë që bëj një thiri si edhe një problem, kam pas kode fundit ishen, ju dha një mundësi disa banorve, disa personave që të përnojnë, disa familjare të përnojnë të pashëbërë, ja? Êshtë një problem që ne me lizi hoqme, kishën dhe një që ishen njëm ekonomike, hoqme në njëm ekonomike një muj. Êshtë të ekshë një muj për njëmës ekonomike, a e kërkoj punë. Ju dha mund, nena dha mundësia si ta punësojmë, një muj, ose dë. Të gjizit. Mos të aplikojnë, mos të njët aplikimi për 6 mujë, se i ka dalë një mujë për nësumë të drejturia të atim takseve, përmëndimin të meshtë të pafalshme. Në 20 vjetë dalë një mujë edhe të penalizuash, por duke se ishte një sinjal pozitiv nga drejturia e njëmës ekonomike, që ty në të jepë edhe njëherë mundësia që të aplikojnë nesër, faktikja nesër, por janë penalizua dhe disa granë në fasone, të cilat faktikja është dash me apliku edhe me deklaru, por nuk kanë në siguri, a i sigurojnë, apo nuk i sigurojnë. Pra nuk kanë transparentës, ose janë sigurojnë. Nuk kanë transparentës, ose bashkë veprim, zyra e punës me investitorët, ose me diqujmë bizneset, a i sigurojnë, apo nuk i sigurojnë. Ata kanë fika, ata dolin një grupën paguet mujë, që sharake 7.000 lek, 8.000 lek, 50.000 lek. Aja, dhe thjesht, e dalë me fitu bukën e gojës, në ofë dhe një mu e siguran, një mu e nuk e siguran, aja nuk du me paracikuas një
biznesi së një qasë nuk e di, por nuk shumë këndon, në bëse drejtëria e nimës ekonomike e ka sjellë, është penalizu se është e punësuar, ka punu 2 muaj këtu, 3 muaj, 1 muaj. Nërkohë që ja ka punu në 70 vitë. Aja ka punu në 70 vitë, por nuk duhet të i paraqitoj, të përkën, por e mira është si në qovë se të tjepet, duhet të jepet nimë ekonomike. Jo se me shke ligjin, por në qovë se brenda një vitit 12 muaj, ka punu, ja dhanë mundësia e punu i muaj, ti ta që ta penalizosh për atë muaj, për mendimin të me shgabim. Sepse atë muaj, qa ka marë, ja? Ti të ta muajnë 11 muaj tjerë, ose të aplikojnë mas 6 muajve. Unë i kërkoj që të shtyhet, do të thonë, aplikimi se njerëzit, ne edhe nuk mund t'i lajmërojmë, ato që i kanë mu apliku prapë, për edhe nesër të ta fati funit, ta shohim. Shpresojmë me lojë bëjmë një përthirje që ose të jesët të fjetë, jo se të lirohet, por të rishikohen, sepse ka një penalizim. Ne du të përplasim me njerëz, por nuk pëdim... Se të vjetë një zidhe. Si të javë një zidhe, të shqinë. Për mendimin tim, në nesër do të vinë të njësia, do të javim përgjigjen e durë, do të thonë, jemi penalizuar për këtë, zë mundsin. Ata do të përplasin gjithë të drejtoria rajonale e ndihmës ekonomike. Punës sociale, siç është. Punës sociale, siç është. Do të thonë, por është e nevojshme sepse tash edhe njëherë është një komunitet i tonë që nuk kanë përfituar tokë. Ishte një penalizim shumë i madh. Për mendimin tim, ishin njerëz që unë i njoh, po se jam autoktonë i njoh banorët edhe si kam kapitar. I njoh sepse kanë janë pa punë, eksakt pa punë, por kanë edhe me 3 fëmijë, 4 fëmijë. Që është shumë problem, do të thonë se si ti don punë. Tashojmë nuk e tash nuk do të diskutoj, por ishte kanë mira që të shikohen, nuk do të përmendni zona tjera, por unë do të flas për nisin time, për në mbali që të e shikohet, sepse ne kemi probleme nga të nëshmet, që të tamë përmbytje, zonë në mbrojtur, gryrje, probleme që investime, nuk përkohet, probleme që nuk përkohet në dollar, po kemi subvencionin nuk përkohet, në më thanë që është në vitin 2010-2013, që dhanë një subvencionit, po, subvencionit mund tjene dhe nga që që diskutet Albani nga certifikata përgjigjes, sepse është shumë problem. Cilat janë ato dokumenta që duhet, duke qenë se ta mbyllim edhe jemi në minutat e fundit të misionit, cilat janë ato dokumenta që duhet që të ketë një person që të marrë një pronë certifikat pronësie? Atëherë, dokumentet janë krejt thjeshta, dhe më thonë, nevojitet të akti marrës të ekspansi, ose original, ose një sumë originalin, ose balën që ose se janë këta me i kërkes shumë thjesht në të marrë një duplikat në zyrën e regjistimit pasunive të paluqme me një kërkes përsa në levimet për cila të thash kryetare bashkis dhe do bërë në letësina për plan të levimet banorve qërtifikata fare për vërmës familjare një 891 për ish kooperativat edhe me nërshimet 1192 për ishë në bët, edhe një aplikim të zyret me inales, bashkisë Shkodër në zhdojnësi administrative. Ka që është. Ajo. Por këtu vërën vlen të përmenet edhe një herë si thirje, kjo është për të gjitha dhe që kanë marë aktin e marë e stokës në përsi. Por një thirje veçant e bëjt të gjith atyne që nuk janë për një arsy ose një tjetër e posejdojnë token, por nuk janë pajis me aktin e marrës stokës në përësi. Se afati përfundimtar për pajisin me aktin e marrës stokës në përësi, është 31 dhjetori i 2018. Ishte 31 dhjetori i 2017 me vendim të parlamentit u shty edhe një vit, edhe kjo afati përfundimtar. Pra ne duhet të aplikojnë sa më për ata që e posedojnë token, por nuk janë pajis me aktin e marrës stokës në përësi. Edhe këtu është shumë e thjeshtë aplikimi, një certifikat e gjendjes familjare 1891 me ndryshimet 1892, edhe plan rilevimet. Edhe përsëri aplikimi bëhet pranë zyrave me një nales në çdo njësi administrative të Bashkisë Shkodër. Unë ju falenderoj që gjetët kohë që të vini në misionin tim, juroj suksese në punë. Përsëri ashtu si që kanë thonë, si që kanë tregu vetin edhe në për panajire, si që janë, aqë dasha mirë se dhe
pëndur banorët e anësparit edhe të mbështeten si nga qeveriesh edhe nga bashkijet. Shpresojnë. Falemirët. Të ndërruar të leshikos, ishim në emisionin tim autoktonu së bashku me drejtorin e bujqësis në bashkinë e Shkodrës, zotin Alban Sekja, dhe me administratorin e njësisë administrative Ana Malit, zotin Arben Sini. Shihemi sërish, të martën e ardhshme deri atëherë, minuta kofshi. Një vend afër jush ku mund të gjeni natyrën e qetë. Ka një vend ku mund të gjeni cilësinë dhe bukurinë. Një vend ku mund të kaloni një drekë apo darkë me njerëzit tuaj më të dashur. Të gjitha prodhimet bio të fshatit dhe mish ferliku nga zona. Ka një vend ku ambienti relaksues, brenda dhe jashtë, bën që të kaloni momente të paharrueshme. Një vend ku merrni gjithçka. Shërbim, cilësi, komoditet. Ky vend është bar restorant Natyra e Qet. Tashmë me një menaxhim të ri dhe staf të kualifikuar në fushën gastronomike. Kjo është zgjedhja ideale. Mund ta gjeni fare thjesht. Adresa: Bar restorant Natyra e Qet, 2 km nga qyteti i Lezhës. Grygëzez, Lezhë. Kancelleria Osmani vjen me oferta të reja që edhe ju të pajiseni me kompjuterin tuaj. Për vetëm 100 euro, ju mund të keni PC me procesor Core Duo, 2 GB RAM, monitor 19 polosh i pajisur me tastier dhe mouse, laptop Dell Dual Core, vetëm për 120 euro. Laptop Dell